Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinj nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Aktualisht vetëm pak javë na ndajnë nga zgjedhjet vendore, kur Durrësi pret të zgjedh kryebashkiakun për mandatin e ri 2015-2019, por është për të të ardhur keq teksa mëson se kryebashkiaku i parë i Durrësit, Hafiz Ali Podgorica, nuk ka as emër dhe as mbiemër në bustin e tij të dëmtuar nga vandalët. Por kjo është vetëm një ranë e medaljes. Ana tjetër është mungesa e vëmendjes së strukturave përgjegjëse për riparimin e dëmit dhe mbrojtjen e bustit. Quhet Hafiz Ali Podgorica dhe është krenaria e qytetit për faktin se është kryebashkiaku i parë i Durrësit në fillim të shekullit të 20, me një herë pas përfundimit të sundimit otoman të Shqipërisë. Por në shtatorin e ti të gjendur vetëm 20 metra larg bashkisë, mungojnë numrat dhe germat. Teksa në sheshin liria, hidhen miliona euro, askush nuk kujtohet për një nga baballarët e Durrësit të sotëm. Hafiz Ali Podgorica ka qenë kryebashkiaku i parë i Durrësit. Ai u bë qytetar i parë i Durrësit vetëm 2 ditë përpara pavarësisë së Shqipërisë. Shtatorja e tij e derdhur në bronz pozicionohet në një shesh antik, ngjitur me të cilin ndodhet edhe një mur i periudhës mesjetare. Ati i dedikohet ngritja e flamurit në mes të Durrësit më 26 nëntor të vitit të largët 1912. Por pavarësisht këtyre atributeve, profeti i pavarësisë së Shqipërisë ka mbetur i harruar, pa emër, pa mbiemër dhe pa datë lindjeje apo vdekjeje. Meqense në shtatore mungojnë këto të dhëna, i bëjmë dije opinionit publik se Hafiz Ali Podgorica, shqiptar nga Mali i Zi, ishte një klerik i lartë i besimit musliman, i shquar për veprimtarinë e tij patriotike. Ai lindi në vitin 1855 në Podgoricë nga një familje e madhe patriotësh shqiptar dhe u nda nga jeta në vitin 1929. Kostoja e riparimit të këtyre germave dhe numrave prej bronzi nuk mund të jetë më e lartë se 1000 lekë të reja. Por atë që e vret më shumë qytetarinë e Durrësit është mungesa e dëshirës nga ana e bashkisë. Kjo e fundit tashmë e lyer me një bojë të çuditshme. Duket se nuk ka kohë për të tilla rregullime, pasi po merret me punë më të mëdha. Dekada më parë në Durrës ajo nje si lulishtja një maj, ndërkohë që tani nuk ka mbetur më asgjë nga gjelbrimi i dikurshëm. Për më tepër rruga në vazhdim të bulevardit Dyra është rikonstruktuar plotësisht, por pavarësisht këtij investimi të konsiderueshëm në terma financiar, cilësia e punimeve nuk ka qenë në të njëjtën lartësi. Rruga e shtruar me kaldrëm ka psuar dëmtime të mëdha, të cilat prishin jo vetëm imazhin e qytetit, por edhe sjellin vështirësi tek kalimtarët e shumtë. Është një rrugë qendrore e Durrësit, gjatësia e së cilës nuk i kalon 60-70 metrat. Bëhet fjalë për një rrugë të re, të investuar vetëm vitet e fundit. Por për fat të keq, ashtu sikur se ndodh rëndom në realitetin shqiptar, edhe ky investim nuk duket i gjatë. Pasi rruga e ngritur me bloqe dekorative në formë kaldrëmi, është dëmtuar rënd vitet e fundit duke krijuar mes për mesaj të çara të mëdha. Zona në fjal e njohur dikur nga dursakët si një maj, është ndër pikat më të frekuentuara të Durrësit të sotëm. Në anë të saj janë ndërtuar biznese që paguajnë taksa. Edhe qytetarët, taksa pagues të rregullt, kanë kontribuar për këtë investim. Por ata sot duhet të ruhen në mënyrë që të mos të dalë kavilja nga gropat e mëdha dhe të shpeshta në mes të rrugës. Infrastruktura rrugore në mjaft lagje të qytetit të Durrësit lë shumë për të dëshiruar, por në disa zona jo paraqet probleme edhe më të mëdha se sa zakonisht. Për të mbritur në maternitetin e Durrësit ka vetëm një rrugë dhe ajo është plot gropa dhe plotësisht e degraduar. Krahas problemeve që ajo shkakton për banorët e asaj lagje, rruga është bërë shumë e rrezikshme edhe për ata që duan t'i drejtojnë qendrës spitalore. Infrastruktura e degraduar mbetet një problem parësor dhe që nuk po zgjen zgjidhje në qytetin e Durrësit. Zona nga më të ndryshmet vuajnë një problem të tillë. Kësaj radhe ka me rajon ishte e pranishme në aksin rrugor që të çon në maternitetin e Durrësit. Asfalti i dikurshëm sot i shkatëruar plotësisht dhe gropat e hapura në të
janë kthyer në problem si për kalimtarët ashtu dhe për automjetet që përshkojnë këtë lagje. Ju e shikoni dhe vetë, shumë probleme ka. S'këmbejnë do të usë as makinat, as njerëzit. Shikoj e si është, pa shtru ka qko, qa bëndhimo. Për sa kosh nuk vejt dorë në këtë rrugë? Këtu kam bini, qa 20 vjetë, mos teme dhe ma shumë, që nuk është vanë një dorë. Është gjynaf, këtu është spitali afer, vinë njerës të smurë, me thmi, me karoca, me drejmë, shë? Kemi, si s'kemi aty kë këthesa, këmë kanë qenë të shtypi dite. Ka probleme. Për sa kohë është nuk vehe dorë në këtë segment? Ka shumë kohë që s'vehe dorë këtu. Kjo bëhet gjithu i gjudimin, vinë ata ujrat preja një sipër. Ja të punu me karoca dhe mu ka këpudja traja karoca. U boja 6-7 vjetë që s'ka van dorë, gjithë beton, a s'ka van njeri dorë iqë. Vinë, marin vodat, higin e s'pysin fare, zume ditë për ne. Së ngale, u rëptumë. Aqë probleme kemi ne me këte rrugë, sa kemi me i fjalë 70 vjetë në këte lagje dhe këte lagje, këshu jam le rritun dhe këshu e gjedëm akoma këte rrugë. Vini pali, ikini pali, nga qeveritare, do të ashtrojmë, do të bojmë me i fjalë, asë i erë nuk ka bo vëkime ushtru kjo loj rrugë, dhe nuk është bo me i fjalë asë i loj gjoje. Dhe ne me i fjalë po themi, me që erdi koha votimeve, shpresën këtë zoti, shala po vetë dorën zemër, qytetrojmë edhe ne me i fjalë si qytetarë të botë kjo rrugë me i fjalë që gjithë tjerët. Të ndurë s'ka mënë as kush gjë dorë me fjalë, kryetari bashkisë s'ka mënu vetë për vetë ati fjalë, as i njerë për poplin. Gjithmonë kanalizime, rrugë e gjithë shka për tokë. Të vetë ishe rregulluar edhe kjo rrugë, si gjithë tjerët. Probleme kanë edhe shumë tjerë, jo dhe unë, jo dhe të unë, apo jo. Bashkia e Durrësit duhet të investojë në mënyrën më të shpejtë, pasi kjo është e vetmja rrugë ku kalojnë nënat që do të sjellin në jetë fëmijët e tyre, apo do të kryejnë një vizitë pranë maternitetit të Durrësit. Gjatë 3 muajve të parë të këtij viti përmes sportit të Durrësit kanë qarkulluar afro 630.000 tonë mallra të ndryshme. Vëllimi i mallrave të përpunuara ka një rritje veçanërisht sa i përket importit, ndërkohë zërat kryesor në mallrat për eksport i zënë hekuri dhe nën produktet e tij, si edhe lënda e parë për prodhimin e çimentos. Burime nga autoriteti portuar Durrës bën me dije për televizionin Adrianet se për periudhën 3 mujore janar-mars të këti viti kanë qënë 111 anije tregtare që kanë prekur kalatat e këti porti me një total prej 672.000 ton madhash të ndryshme të përpunuara gjatë 3 mujorit të parë. Anija më e madhe e përpunuar gjatë kësaj periudhe ishte anija kineze Jian Ningshan me gjatësi 200 metra e cila mori një ngarkes prej 30.300 ton klinker për eksport. Dërsa një ngarkes prej vetëm 300 ton ka sjellë anija me sasinë më të vogël. Si pas të dhënave statistikore në terminalin perëndimori, cili menaxhohet nga autoriteti portual, janë përpunuar 51 anije gjithsej. Ndërsa në terminalin indor, numri anijeve të përpunuara në 3 muaj është 19. Në këto dy terminale janë përpunuar 362.000 ton madhra gjithsej. Ndërkohë në terminalin e kontenierve janë përpunuar 41 anije, me një mesatare prej afro 550 kontenier. Gjithnjë referuar periudhës së 3 mujorit të parë të këtij viti, tragetet kanë kryer 226 lundrime vajtja ardhje me rreth 182.000 ton madhra të transportuara. Ekipit e UTS së Durrësit në volejboll për femra e mbylli këtë sezon duke realizuar objektivat të cilat i kishte vënë vetes. Këtë vit e UTA arriti të kualifikojë për në fazën finale të kampionatit kombëtar të volejbollit. Ndërkohë, pavarësisht se ky sezon është mbyllur, drejtuesit e ekipit vijojnë punën për identifikimin e talenteve të reja dhe forcimin e skuadrës që sezonin tjetër të UTA të paraqitet me rezultate edhe më të larta. Sezoni i këtij viti për volejbollin dursak tashmë ka pak ditë që është mbyllur, pasi si ekipi i vajzave ashtu edhe ai i djemve janë eliminuar nga faza e play-offit, ku vajzat u eliminuan nga Barleti Volley dhe djemt nga Tirana. Duke pasur parasysh nivelin e skuadrave të tjera rivale në kampionat dhe cilësinë e grupit të vajzave në dispozicion, për trajnerin Edmond Jazexhi, i cili për disa vitesh drejton vajzat e Teutës, objektivi i këtij sezoni vlerësohet i realizuar. Objektivi për ekipin e Teutës për mua si trajner mbetet i realizuar sepse objektivi ishte për të ekipit të Teutës të futet në 4 ekipet më të mira të kampionatit shqiptar, objektiv që u arrit. Për të ardhmen, siç e shikoni, ne kemi një brez me vajza të reja, vajza 13-14 vjeçare, me të cilat po punoj për momentin.
e kuptohet, pretendojmë mas 2-3 vjetës që ekipi të UTS të kthehet në ato nivele për të pretenduar për kampion dhe fituese të Kupës Shqipërisë. Kampioni e re e këtij sezoni për vajzat do të dalë nga përballja në finale mes kampiones në fuqi, Barleti Volley dhe Tiranës. Siç është bërë ditur edhe më parë, për të përcaktuar kampionen e re të këtij sezoni, skuadrat finaliste do të zhvillojnë mes tyre 5 ndeshje. Barleti Volley e ka nisur mbar mbrojtjen e titullit kampion, ku në finalen e parë derbi përballë Tiranës, skuadra e drejtuar nga trajneri Hasan Gurabardhi arriti të fitojë lehtësisht me rezultatin e pastër 3-0. Ndërkohë ndeshja e dytë finale do të luhet nesër në sallën e lojrave me dorë Faria Hoti në Tiranë. Partia Demokratike ka denoncuar sot bllokimin që mazhoranca është duke i bërë procesit të dekriminalizimit të politikës. Sipas të deputetit demokrat Oert Bylykbashi, ky proces mbahet i bllokuar me qëllim që dekriminalizimi të mos prek zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Më 19 shkurt, kuvendi vendosi krimin e një komisioni të posaçëm parlamentar për zbatimin e problematikës në rezolutën për marrëveshjen midis mazhorancës qeverisëse dhe opozitës. Por prej disa javësh tashmë aktiviteti i këtij komisioni ka mbetur i bllokuar për shkak të pengesave që mazhoranca ka nxjerrë në komunikimin me Komisionin e Venecias. Prej 3 javësh, Edi Rama dhe Ilir Meta mbajnë bllokuar procesin e dekriminalizimit, duke ndaluar çdo veprim, çdo hap përpara në këtë drejtim. Më datë 26 mars, unë si kryetar i Komisionit për dekriminalizimin në Kuvend, i kam kërkuar Kuvendit t'i kërkoj Komisionit Venecias dhe partnerëve të tjerë asistencën dhe ekspertizën e tyre lidhur me paketën e dekriminalizimit të parlamentit dhe të administratës. Kjo letër mbahet e mbyllur në sirtar që nga jo ditë nga përfaqësuesit e mazhorancës në komision. Kjo vones pengon marrjen e ekspertizës të Komisionit Venecias përpara zgjedhjeve të 21 qershorit. Prej 3 javësh Edi Rama edhe Ilir Meta gjithashtu refuzojnë të sjellin ekspertët e tyre pranë Komisionit Dekriminalizimit me gjithë kërkesat tona të vazhdueshme për këtë. Nuk ka më asnjë dyshim se Edi Rama dhe Ilir Meta nuk kanë asnjë grimc vullneti për të bërë dekriminalizimin. Jo vetëm kaq, por e pengojnë dhe e bllokojnë atë me çdo mënyrë. Arsyet janë të dukshme. Kërkojnë që dekriminalizimi të mos bëhet dhe posaçërisht dekriminalizimit të mos bëhet para zgjedhjeve të 21 qershorit dhe pasojat po i shohim. Edi Rama dhe Ilir Meta kërkojnë ta mbajnë në këmbë regjimin hibrid që kanë instaluar, regjimin e krimit me pushtetin dhe të pushtetit me krimin. Duan të mbajnë këtë regjim në mënyrë që trafikantët, autorët e krimeve të rënda që sot i kanë deputet e në pikat kyçe të institucionit të administratës, të vazhdojnë të shërbejnë në këto zgjedhje për të bler vota me paratë e krimit e për të shantazhuar e kërcënuar votuesit ashtu siç dinë të bëjnë ata më mirë. Shembulli më i freskët është kandidimi nga Edi Rama i deputetit Artur Bushi në Kruj, i ndaluar dhe arrestuar në Itali për trafik kokaine. Mbar qytetarët e vendit janë mbledhur dhe kanë shprehur revoltën e tyre kundër krimit. Krimi që është në pushtet dhe kundër trafikantëve në vendimmarrje. Europa është alarmuar nga shkalla e lartë e kriminalizimit. Shtetet Bashkuara gjithashtu. Çdo faktor e çdo arsye sot kërkon dekriminalizimin përveç Edi Ramës dhe Ilir Metës. Me aktet e fundit, kjo dyshe e ardhur në pushtet me krimin ka shkuar shumë larg. Partia Demokratike nuk do të pranojë që krimi dhe përfaqësuesit e tij të bëhen pjesë e këtyre zgjedhjeve që vijnë. Ne sot do të nisim Komisionit Venecias kërkesën tonë që ata të asistojnë procesin e të ndihmojnë me ekspertizën e tyre të çmuar. Partia Demokratike do t'i shkoj deri në fund këtij procesi, kësaj nevoje etike për dekriminalizim. Nëse Edi Rama dhe Ilir Meta do të zgjedhin sërish krimin dhe inkriminimin, atëherë qytetarët e vendit nuk kanë zgjedhje tjetër përveç se të përmbysin këtë regjim hibrid të krimit dhe pushtetit. Do
t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Fshati Dovelan në komunën e Maqellarës në Dibër është ndër fshatrat më të thellë të zonës, por njëkohësisht edhe një ndër fshatrat më të harruar. Prej më tepër se dy dekadash nuk është kryer asnjë lloj investimi në infrastrukturë dhe i vetmi burim jetese për banorët mbetet emigracioni. Tani në prag të zgjedhjeve vendore ata shprehen se nuk kanë asnjë shpresë se gjërat do të mund të ndryshojnë. Fshati Dovelan në komunën Maqellar të rrethit të Dibrës, sipas banorëve të intervistuar, është ndoshta një ndër fshatrat më të lënë pasdore gjatë këtyre 25 viteve pluralizëm. Ai ndodhet vetëm 2 kilometra larg rrugës nacionale Peshkopi-Tiranë dhe i vetmi ndërtimi i ri këtu është një objekt kulti. Madje banorët thonë se xhamia e re nuk është ndërtuar nga investimet qeveritare, por nga donacione të ndryshme. Banorët shprehen gjithashtu se në këtë fshat, në fshatin Dovelan, mungon pothuajse gjithçka, duke nisur nga infrastruktura rrugore, uji, pishëm, ajvaditës e të gjitha shërbimet e tjera sociale të domosdoshme. Madje duke qenë se është një fshat i grumbulluar, problem janë edhe ujrat e zeza, pasi nuk ka një sistem të rregullt të tyre. Problemet janë pa punë njerëzimi, bre. Nuk ata duan punë njerëzit, të rinia rre gjithë ditën rrugave se s'ka ku me shku. Që me shato, me migracion që ata që kanë punë, ata që s'kanë punë me punë zeza shkenë se dalin konfinit pa le, pa letra, pa në më ta në qesin me dënëve, po i vadiskimi. U i vadisë mërë në Keliqeni Trepsi, ja, për vadisë po edhe për pi me orare kimi, po ka shvite. Përveçsin e gjëna që thash, nuk vetëm gjamien e qaju i sielë si që ka ardhë prej djeshke. Edhe që tjetër nuk ti. Shdo qeveri që ka, nuk ka në dorë, nuk shumë pak. Investime e mba, po të ka nevoj për punë, po pa të punë, në qeveria nuk ka siklet. Problemet në fshatë janë, ashtu si që ke pati të vartë në poshtë, me rrugë të shkatërume, që shkonë asë për dojë, asë në ka futë në tëfterë për fshatë në kursë, po gjithashtu edhe pësoja në prëmëte shumë, e së shtu bëzë jo iqë. Asë kanalizime, që po të dalish në përfshatë, në bytësh në nërëza, në falë për shprejnë, në ujrat zeza, asë rrugë, ujësilësin e kemi shkatëru përfundimisht dhe mbajmë me forcët tona. Po, në fushata, po, kur vinë fushata, dhe bëjmë rrugë, dhe bëjmë kanalizime, dhe bëjmë ujësilësin e dhe i bëjmë gjitha përfundimisht, ne jemi në zero, si fshat. Edhe, përmendimin tim, jemi fshat i harru komplet. Të gjendur në një situatë të tillë, banorët thonë që do të bojkotojnë zgjedhjet e ardhshme lokale pasi vota e tyre në çdo zgjedhje të këtyre 25 viteve demokraci nuk i ka ndihmuar ata të zgjidhin problemet e tyre. Miratimi i kuadrit të ri ligjor që rregullon skemën e pensionit të pleqërisë ka sjellur ndryshime në mënyrën e përllogaritjes së përfitimeve. Tashmë heqja e tavanit në vjetërsinë e punës do të mundsojë edhe heqjen e kufirit maksimal për pensionet. Pranë Institutit të Sigurimeve Shoqërore në Elbasan mësohet se ka nisur aplikimi procedurave të reja, procedura këto që janë të nevojshme të njihen nga aplikantët e rinj. Ndryshimi që ka pësuar ligji për sigurimet shoqërore është një zhvillim pozitiv për të gjithë pensionistët. Pasi ky ligj nuk njeh më një pension tavan që shkonte në 240.000 lekë të vjetra. Me ligjin e ri llogaritet që e gjithë vjetërsia e punës, jo vetëm 35 vjet e 4 muaj që ishte në ligjin e mëparshëm. Skema e re shkon në favor të pensionistëve pasi tashmë mund të marrin një pension më të lartë se kjo, pasi do t'i llogariten të gjitha vitet e punës. Ka një zhvillim pozitiv në adres të masës së pensioneve që përfitohet nga ata aplikues që plotësojnë kriteret mas datës 1 janar 2015. Më konkretisht, ligji i ri parashikon heqjen e tavanit të masës pensionit që vjet ka qenë 240.000 lekë të vjetra, çka do të thotë që nga 1 janari 2015 e në vazhdim nuk ka më tavan dhe pensioni del mbi masën 240.000 lekë nëse i plotëson kriteret. Element tjetër i rëndësishëm që ka sjellë ligji i ri për sigurimin shoqëror është fakti që e gjithë vjetërsia e punës llogaritet në masën e pensionit, dhe këtu kam parasysh faktin se nëse për të dalë në pension të plot pleqërie në 2015 duhen 35 vjet e 4 muaj,
ka shtetas të cilët e kanë kaluar këtë sasi vitesh, pra kanë mbi 35 vjet e 4 muaj, kanë 36, 40, 45 vjet, edhe kjo sasi logaritet në masën e pensionit, ndryshe nga ligji më parshëm i cili nuk e logariste këtë sasi vitesh. Tashmë Kuvendi i Shqipërisë ka aprovuar një tjetër ligj të ri për skemën e pensioneve. Kjo favorizon të gjithë pensionistët që kanë dëshirë të punojnë. Një pensionist që ka dëshirë të punojë, aty hiqet e drejta e pensionit dhe do të vlerësohet si një punëtor, ku për çdo muaj të ri pune do të ketë në masën e pensionit në rritje prej 0.5%. Sipas dukës, të gjithë ata që kanë dëshirë të punojnë mund ta bëjnë këtë pasi kjo punë në pension do të llogaritet si një element favorizues. Do të kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Pjesë e trupës akademike të Universitetit të Barit është edhe një nga specialistët më të mirë italian në shkencën e statistikave. I njohur edhe në arenën ndërkombëtare për kontributin e dhënë në këtë fushë, Giovanni Gironi, i cili që prej 50 vitesh është i atashuar pranë Universitetit të Barit, është nderuar me titullin e lartë profesori merituar. Universiteti i Barit i ka akorduar titullin e lartë profesori merituar një prej pedagogëve më të vjetër të tij. Prej afro 53 vitesh që kur u ngrit nga bankët e auditorëve të vetë Universitetit të Barit në vitin 1962, Giovanni Gironi qëndroi pikërisht në universitetin nga i cili edhe u diplomua. Fillimisht si asistent lektor e më pas, teksa vitet kalonin, ai u bë një nga njohësit më të mirë të shkencës shumë të komplikuar dhe kokëfort të statistikës. Gironi është aktualisht antari disa prej organizmave të specializuara kombëtare dhe ndërkombëtare, si Akademia Puljeze e Shkencave, Shoqata Amerikane e Statistikave, Instituti Ndërkombëtar i Statistikave të tjerë, që prej vitit 1975 ai mban titullin profesor. Kontributi i tij është vlerësuar edhe me tituj honorifik nga Universiteti Olstinit në Poloni dhe i Nitras në Slovaki. Ndërkohë, presidenti i Republikës së Italisë i ka akorduar edhe medaljen e kryqit të madh, duke i dhënë atij titullin Kalorës i Republikës. Për disa vite, Gironi ka qenë dekan i Fakultetit të Ekonomisë dhe rektori i Universitetit të Barit. Por, për vetë profesor Gironin, nderimi më i madh ka ardhur nga kolegët e tij në universitetin ku ai ka një jetë që kontribuon. Këshilli i profesorëve dhe senati akademik i akorduan atij titullin më të lartë akademik, atë të profesorit të merituar. Giovanni Gironi vjen të mbetet një nga shtyllat e shkencave të statistikës në Itali dhe jo vetëm, tek i cili Universiteti i Barit gjen shembullin e vërtetë të ekselencës. Ministrat e jashtëm të Gjermanisë, Francës, Rusisë dhe Ukrainës kanë rënë dakord që të zgjasin marrëveshjen e tërheqjes së armëve të rënda nga vijat e frontit në rajonet lindore të Ukrainës. Ditët e fundit janë shtuar rastet e shkëmbimit të zjarrit mes forcave qeveritare të Kievit dhe rebelve separatistë prorus, duke ngjallur frikën e shkeljes së armë pushimit. Takimi në Berlin i shërbeu pikërisht nxitjes së palëve në konflikt për të vijuar përpjekjet për arritjen e një paqeje përfundimtare dhe të qëndrueshme. Pasi luftimet e ndodhura ditët e fundit kanë ngjallur frikën e shkeljes së armëpushimit, Moska dhe Kievi kanë vendosur të urdhërojnë tërheqjen e më shumë armatimeve në lindje të Ukrainës. Marrëveshja u arrit pas një seance bisedimesh të zhvilluara me zyrtarëve në Berlin, ku merrnin pjesë edhe ministrat e jashtëm të Francës dhe Gjermanisë. Kjo marrëveshje bën me dije mediat europiane parashikon tërheqjen e mortajave, tankeve dhe armatimeve të rënda në 100 mm. E ndërkaq nga ana tjetër Gjermania paralajmëroi se bisedimet nxorën edhe një herë në pa bi konfliktin mes ushtarëve Ukrainas dhe rebelve prorus. Ishte një bisedim shumë i gjatë dhe shumë intensiv që në disa pjesë të tij ishte shumë kontrovers. Gjatë procesit, qëndrimet e kundërta të Moskës dhe Kievit dolën edhe një herë në dritë, deklaroi ministri i jashtëm gjerman Frank Steinmeier. Gjithashtu ai ka shtuar se të gjitha palët riafirmuan angazhimin për mbajtjen e armëpushimit, për të cilin u ra dakord në shkurt në negociatat e zhvilluar në Minsk. Të dyja palët vlerësohet se janë përmbajtur marrëveshjes, përveç për shkallëzimit të luftimeve në disa pika, si në aeroportin e Donetsku dhe në fshatin Shirokin, në rrethinat e qytetit strategjik të Mariupolit. Nga ana e tyre, ministrat e jashtëm të Gjermanisë dhe Francës shprehën shqetësimin për përshkallëzimin e situatës. E rëndësishme është se duke parë përkesimin e situatës, ne ram dakord jo vetëm për vazhdimin e tërheqjes së armatimeve të rënda, por edhe të dy kategorive të tjera armatimesh, shtoi Steinmeier.
Departamenti mbrojtjes i shteteve të bashkuara ka njoftuar se në Irak shteti islamik po humbet territore, duke u tërhequr gjithnjë më tepër në zonat e thellamalore. Në deklaratën e lëshuar nga Washingtoni mësohet se vetëm gjatë dy ditëve të fundit, shteti islamik ka humbur kontrollin e një sipërfaqe prej mbi 17.000 kilometra katror. Në muajt e parë të këtij viti sulmet ajrore amerikane kundër shtetit islamik janë bërë edhe më efektiv, ndërkohë që ushtria irakene ka nisur të kundërpërgjigjet në mënyrë shumë më të organizuar. Grupi ekstremist i shtetit islamik ISIS po humbet territore në Irak. Ky lajm është bërë me dije nga zëdhënësi i Pentagonit Steve Warren. Në deklaratën e tij gjithashtu ai ka bërë me dije se ISIS ka humbur kontrollin ndaj pothuajse 17.000 kilometrave katror në Irak, pas disa muajve të sulmeve ajrore të kryera nga forcat e koalicionit të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara dhe ofensivës së forcave të Irakut. Zëdhënësi i Pentagonit theksoi gjithashtu se linjat e frontit të territorit që mbahet nën kontroll nga ana e militantëve të ISIS janë shtyrë më tej në jug dhe në perëndim të Irakut. Forcat e sigurisë së Irakut dhe sulmet ajrore të koalicionit kanë shkaktuar dëme të mëdha ndaj militantëve të Shtetit Islamik dhe se grupi tashmë po të rriqet pas. Momentalisht militantët kanë ende nën kontroll një territor të gjerë që shtrihet nga perëndimi dhe jugu i rajonit Sinjar e deri në Mosul dhe Baiji. Koloneli Warren më tej ka thënë se luftëtarët e grupit ekstremist të shtetit islamik e kanë mbajtur ndikimin e tyre në terren në Siri, derisa ata kanë humbur territore rreth qytetit Kobani dhe kanë fituar terren rreth Homsit dhe Damask. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund të drejtojni dhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.